Eurodeputeti Ilhan Kyçyk dhe njëkohësisht raportuesi për Maqedoninë në Parlamentin Evropian, erdhi në vend për të inkurajuar për fillim të negociatave, por edhe me porosi për reformat sa më të thella të nevojshme për antarësimin në Bashkimin Evropian. Në lidhje me kontestin me Bullgarinë, porositi se nuk ka bisedë të lehtë për historinë dhe se ajo duhet të lihet historianëve, por shtoi se megjithatë vendimet janë politike. I bilateralni të prashenë do se rëshevat so bilateralni format. Moj të odgur se ko është bil. Historija të treba dhe bëjë ustavena na historičarite koji da diskutirat za ne profesionalno. Vo pregovorite se politički prašene, no važan del od se koja ramka se dobrosusedskite odnos. Nje imame potreba od vrakene na doverbata za da izgradime trajni međususedske odnosi za idnite generacije. Maqedonia në çdo sferë i ka kryer detyrat e veta dhe meriton vlerësim të progresit, përkatësisht fillim të negociatave dhe mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare, i tha ministri Osmani eurodeputetit. Ai tha se me Kyçyk kanë biseduar edhe për çështjet e hapura me Bullgarinë, ndërsa paralajmëroi se Parlamenti i Bashkimit Evropian më 4 mars do të debatojë për vendin tonë. Ova denesna poseta e sekako vazhna za nas. Predstoi glasanje na nacrt rezolucije za Republika Severna Makedonija u Evropskiot parlament i to na 4. mart prvo na Komisijata za nadvorešna politika, dodeka glasanjeto na plenarnata sednica na Evropskiot parlament se predvidiva na krajot na mart. Ne očekujeme ništo povekje od ona što je realno, od ona što je jasno i vidljivo i veke nekoliko pati povtoreno, deka Republika Severna Makedonija isporača na site polinja, i zaslužua vrednuvanje na ostvarenje od napredu. Kyçyk është në vizit dyditore në vend, ku përveç me ministrin Osmani, do të takohet edhe me shefin e shtetit Stevo Pendarovskin dhe shefin e parlamentit Talat Gjaferin, kure ministrin Zoran Zaev, ndërsa do të ketë takim edhe me kryetarin e opozitarës dhe pëmëne, Kristian Mickoski, si dhe me partitjera politike.